Në Konkur, qeveria ka nisur një fushat për reformën e pensioneve për të pasur një skem të re, për para kryeministrisë këtë të mërkur janë mbledhur një grup pensionistësh, të cilët kanë protestuar për pensionet e tyre. Pensionistët kërkojnë rritje të pensioneve deri në 400.000 lek, ndërsa indeksimin e pensioneve me 4.1% e konsiderojnë shumë të ulët. Sa pension merr një zotri? Qa marron? 180.000! O, da, da rrisin pensionin, 400.000 lek! O, ti, ku na i ke qafet. 80.000 lek në fillim kur dule, se kom dalë 2003 pension. Ta shti e kom 190.000 lek, u bo me këte shtesën. Indeksimin? Indeksimin. Do më thonë, unë që kom punu, kom dhonë të mira materiale, nuk vlerësohen fare. Pse këto që dalin sot morin nga 300-400.000 lek, dhe unë që i kom gjithë vitet e punës, 38 vjetë punë kom në shtetë. Të kede politikë sociale të bëtë rritja nga 0 dhe në 200.000 10%, 200 dhe në 400 bëtë 7%, 400-600 bëtë 5%, ta aforën pak nivelli. Në 90-ën, diktatorën e hodhën studentët. Mendoj se kësaj radhe i ka ardhur radha kësaj diktature të hidhet nga ne pensionistët. Jemi të mbaruar, po të pakallur në dhjetë. Për ne nuk pyet njeri. Kjo lloj qeverie edhe të mparshmet nuk pyesin. Ne ne ka vënë takën e kapucës tuaj. Ne me zi marrim frym. Propaganda këtu bëhet e madhe. Kan ardhur 10 milion, 15 milion, parat ku janë? Në mbështetje të pensionistëve në protestën e tyre ishin dhe përfaqësues televizijës Bashk dhe drejtuesi i tyre Arlin Qorri. Pse qeveria aktuale tallet me ju? Pse qeveria aktuale ka për ju vetëm 11 lek në ditë? Ua themun, sepse nuk ka para edhe për të vjedhur, edhe për pensionistët. Pensionet rriten vetëm në qoftë se luftohet korrupsioni, miliardat e eurove që vijnë. Pensionet rriten vetëm në qoftë se luftohet evazioni fiskal. Në takimet e fundit, kryeministri Edi Rama ka premtuar se nga dhjetori, kur pensionistët do marrin bonusin e rritur të fund vitit, qeveria do të ndërmarrë hapa konkret për rritjen e pensioneve.